Ne kemi zgjidhur këtë problemin e sistemit praktikisht. Ne e kemi zgjidhur që në vitin 91 kemi zgjidhur këtë lloj sistemi dhe ky lloj sistemi do na shoqëroj. Problemi është protagonistët e sistemit, ata që ndërtojnë sistem, ata që drejtojnë sistemin, a i zbatojnë rregullat e sistemit. Ne kemi parë për këtë sistemi edhe momente shumë të mira, momente shumë të suksesshme, po kemi parë për këtë sistemi momente të tmerrshme, siç janë totalitet ku opozita pothuajse është pothuajse u shkatrua për gjatë 2-3 viteve të fundit, dhe ndërkohë nuk kemi mundësinë e rotacionit siç e përmendi edhe zoti Shehaj më përpara. Dhe kjo është më e rëndësishmja. Tani kemi një përgjigje ndaj këtij ambienti, një prej përgjigjeve që ka ky ambient kaq i rënd i demokracisë në Shqipëri është edhe përgjigja që përpiqet të jap zoti Shehaj përmes lëvizjes së tij politike mundësia. Në fakt unë kam në një terren pak më praktik atë pyetjen time zoti Shehaj për ju. Domthonë emri i partisë ose emri i lëvizjes është kontakti i parë që ndërton me qytetarët. Domthonë ju keni takuar plot njerëz në shumë qytete të vendit dhe kam parë që takimet kanë qenë shumë të mira, mund t'i konsideroj, por megjithatë prapë është një numër shumë i vogël njerëzish në raport me ata që do shkojnë në votime. Dhe emri i partisë është mundësia, domthonë është shumë racionale si fjalë. Domthonë edhe tregon edhe një farë qëndrueshmërie, domthonë është sustain, domthonë në kur ashtu po, koha është e tillë që kërkon diçka më të shpejtë, më emergjente. Domthonë po futet vit zgjedhor. Diçka më, domthonë një përgjigje më të shpejtë, sepse mundësia është një përgjigje që zgjat shumë e sigurt, mund të jap shumë rezultat, por për një kohë shumë të gjatë, ndërkohë që ne jemi në një situatë e cila kërkon që të jemi të rrethuar nga ambulanca, së ndryshe nuk do ja dalim dot. Si do ja bësh ta përkthesh këtë mundësinë në një reagim të shpejtë të grupit tënd politik, të iniciativës tënde politike, për që qytetarët ta kuptojnë si të tillë, si emergjencë, si një mundësi për të kaluar shpejt dhe ju si një mundësi për të përsosur avash. Sepse të kam parë edhe në takimet që bën. Domthonë ka një farë egoizmi në qasjen tënde publike, del vetëm, del pa staf. Nuk e njerëz me vete. Pothuajse në gjitha takimet e kam parë vetëm ty duke folur. Artikulon shumë mirë, bën shumë mirë analizën dhe një ndër arsyet dhe një ndër gjërat e mira që kanë konstatuar është se ke dal nga ai teksti generalist që kanë partitë e reja sot në Shqipëri, të cilët atakojnë sistemin në tërsi, pa bërë diferencat, pa bërë dallimin, pa izoluar defektet në tekst. Kurse ju jeni i qartë, jeni përballë qeverisës, keni identifikuar qeverisën si problemin e Shqipërisë dhe nuk keni identifikuar pjesë të tjera të politikës si problemin kryesor. Jo se nuk kanë probleme edhe ato, kjo është pak a shumë ajo që doja të dëgjoja për jush. Tani e fillojmë nga ky fundi sapo sa më shikoni vetëm sepse ky është fillimi. Unë jam një nga iniciatorët, pak nga pak shumë kur lind diçka në fillim, lind në këtë mënyrë ose unë paktën kështu besoj. Unë jam iniciatori bashkë me një grup tjetër bashkëtrembuesish dhe pak nga pak jemi duke ngritur këtë lëvizje politike. Dhe shumë shpejt do shkoni dhe tjerë, se unë nuk jam aq naiv sa të mendoj se unë jam i mjaftueshëm. Absolutisht duhet një skuadër, jemi duke ngritur skuadrën dhe pak nga pak do vinë të gjitha. Pyetja tjetër, emergjenca. Tani pse them dhe nuk kam problem të them që gjendja shumë e rëndë. Ajsa arrit të them edhe që po Rama është duke bërë të pamundur rotacionin politik. Është shumë afër, ose të paktën ky është qëllimi, edhe nuk kam rënë se ky është realiteti, sepse unë jam mësuar të shoh realitetin në sy që të marr masa pastaj për t'i dhënë zgjidhje. Situata është shumë e rëndë. Dhe do ishte e pabesueshme nga ana ime nëse unë do dilja do thosha zgjidhje të arsyeshme, unë do ta rrezoj. Ne do ta rrezojmë. Është e pabesueshme. Ky është një projekt politik afatmesëm dhe afatgjatë. Ne qartësisht shohim zgjedhjet e ardhshme, por nuk janë zgjedhjet e ardhshme ato ku ne do përmbushim misionin ton. Po do ishte qesharake një gjë tjetër. Po si? E para sepse unë nuk vjen kundërshtim me çfarë them unë. Se nëse nga një anë them që kemi një pushtet që arrin deri në pikën sa i ka mbushur mendjen gjithë Shqipërisë, që problemi pse Shqipëria është një nga vendet më të varfëra në Europë dhe më kurrë është opozita, kaq rëndësisht, si mund të them unë që ne zgjedhjet e ardhshme do ta shpartallojmë me ta largojmë këtë zhdukje. Vetëm ta mbaroj. Kështu që është gjë shumë serioze që kam thënë. Zgjedhja është shumë e rëndësishme, absolutisht është shumë e rëndësishme. Është hapi i parë, po kjo është një
është jemi të vetëdijshëm që na pret një punë e madhe. Dhe kuptoj që të kështë agronisht vetëm, ta ka mbështetje, dakord, ta ka njerëz. Sami u tha një gjë. Sami u tha një gjë të vërtetë. Unë prisja që të qitit me thoshe që Edi Rama do të arrozojmë në këtë zgjidhje. Jemi me ambulanca, tha. E kuptoj, dëgjoj, një sekond. Ore, jemi me ambulanca, po kjo do thotë ti mund të jesh unë ke, ti mund të kesh projekt. E kuptova, kuptova. Po njerëzit më ikin prapë, pastaj s'ka kush votojmë. Dëgjoj një sekond, një sekond. Ajo emergjenca e madhe bëri që opozita të bënte gabimet që nuk kanë ndodhur ndonjëherë në këtë botë. Dakord, shpejt, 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 duhen zgjidhje të rrezuar tani, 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 tani. Dakord? Për mandatet, për djegjen e mandatet. Tani unë nuk ditë i bëj gjërat, nuk do thotë që kjo qëndryshimi nuk do vi, apo është e pamundur të vi zgjidhje të arshme. Ore, mund të vi, po unë po them që ne po ndërtojmë një projekt politik, afat mesëm dhe afat gjatë. Nuk ka asnjë diskutim. Kushdo që premton një zgjidhje të menjëhershme, tani, unë mendoj që nuk po thotë vërtetë. Zoti Shef, këtë mos e thuaj shumë në publik. Jo, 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 ta them, ta them, jo, më ta them. Ky është aktive, nuk është shumë problem. Jo, nuk është problem. Vetëm ta mbaroj, vetëm ta mbaroj, vetëm ta mbaroj. Po në fushat. Po, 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 absolutisht nuk e kam fare problem. Je në fushat dhe jemi një gjë tjetër. Zotrin, nëse un kam zgjedhur një gjë në politikë. Dakor, pëlqej, pëlqej. Un kam zgjedhur në politikë tem të vërtetë. Un kam zgjedhur në politikë tem të vërtetë. Dakor, po ju më rrezë shumë që kushdo tjetër që ka një zgjedhje, un edhe një tjetër ta shtoj gjithashtu. Se u diskutua për mundësia dhe u la kuptoj këtu sikur mundësia ishte një gjë e vogël që e pamjaftueshme. Le ta mbaroj. Racionale që shtrihet në kohë. Një sekond, një sekond. Je produkt, ta mbaroj një sekond, ta mbaroj një sekond. Ta mbaroj një sekond. Po, e di shumë mirë që trefishimi i pensioneve. Jo, të vërtetën, siç thuat vërtetën që unë kam afat gjatë të vegjël jeni. Dhe ne po ngrëm. Jo, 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 po them. Jo, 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 jo lëvizja politike. Jo lëvizja politike, jo lëvizja politike. Po them emri. Po emri, koncepti, koncepti. Ai që po, ai unë mendoj që koncepti koncepti të vetëm ju, të vegjël që rrezikojnë të bëhen të vegjël. Ta them një sekond, dhe një sekond. Ta them një sekund. Po. Një sekund. Koncepti mundësia, unë mendoj që është shumë i madh. Është jashtëzakonisht shumë i madh dhe është thelbi. Sepse mundësia është ajo, çfarë duan shqiptarët që ikin jashtë? Një mundësi duan. Mundësi, nuk po i pret njerëj, janë të vetëdijshëm, nuk i pret njerëj me tapet kuq. Një mundësi duan. Çfarë donin prindrit tan në 91-shin pas regjimit. Mundësi, më, çdo prindër që ju dëgjoni thotë, unë dua mundësi për fëmijët e mi. Sakrifikojnë për fëmijët e tyre. Duan mundësi. Mundësia është thelbi, pastaj do kalojmë te si. Mundësia është thelbi, nuk është një gjë dytësore, është thelbi. Askush nuk pret të vijë nga qielli.